Mirëkthyer sërish drejt për drejt në studion e lajmeve në Euronews Albania. Do të vazhdojmë të flasim për aktualitetin politik në vend. Me mua në studio për një bisedë është zoti Frok Çupi, gazetar, analist. Mirëseardhë zoti Çupi. Faleminderit një sugjet. Njerëzit bëjnë pushim me zoti Çupi, por politika dhe Partia e Lirisë jo. Zoti Meta është pothuajse çdo ditë në takime me strukturat, me qytetar, në konferencë për shtyp, po ashtu dhe zoti Berisha. Kjo do të thotë që shtatori do të jetë shumë i nxehtë nga ana e opozitarizmit, apo jo? Si e shihni? Besoj se shtatori do të jetë një muaj më shumë muaj zgjidhje dhe zgjidhjesh sesa një muaj nxehtë. Zgjidhjesh? Çfarë? Po e gjitha kjo që zhvillohet tani për mua, siç e konfiguroj unë, siç e shikoj, është një, si më thënë, është një thes i gjithë gjërave që kanë ndodhur në 30 vite. Dhe ka ardhur momenti që do zgjidhen shumë gjëra, do zgjidhen. Praktikisht do zgjidhet roli i ish presidentit Berisha. Do zgjidhet roli i ish presidentit Meta. Do zgjidhet roli i njërës parti demokratike me partin tjetër demokratike, sepse ne sot për sot kemi dy. Po. Në mos tre. Do zgjidhet raporti, do zgjidhet raporti me ligjin. Zoti Berisha roli si në çkuptim? Po zoti Berisha është një njeri i shpallur në ngrata nga dy fuqitë më dha të botës, siç është Amerika dhe çfarë pritet ndodh? Okej, është shpallur në ngrata. Çfarë pritet ndodh në shtator atëherë? Shikoj, pritet shumë gjëra që të ndodhin pas një shpallje në ngrata nga alat të mëdhenj. Departamenti Amerikan i Shtetit. Departamenti Amerikan i Shtetit që Qeveria britanike. Britanike. Për shkak të çfarë? Çfarë do ndodh me zotin Berisha? Atëre po i them edhe një herë, se ju i keni thënë disa herë në emisionet tuaja. Pritet të ndodh që e para nuk ka një parti legale. Dhe në një moment kur pritet të jepet një vendim nga gjykata. Mund mos jepet fare vendim nga gjykata. Biles gjykata ka mundësi të mos ngatrohet fare me punët e politikës dhe në statusin e sotëm, Berisha nuk ka parti. Po. Atëherë, nëse do hyjë në fush me një grupim të paligjshëm, grupimet e paligjshme në trazira elektorale dhe në trazira publike, ju i dini se të ndërshkohen me ligjë. Ky është hapi minimal, hapi parë. Hapi tjetër është se duke mos pasur një parti legale, sigurisht që edhe militantët nuk qëndrojnë më rreth Berishës, siç ka filluar të mos jenë më atje. Kush do të treta... Se zoti Berisha ka treguar në këto muaj që ka njerëz. E tregoi Foltoria, e tregoi Shtat Korriku, kush janë këta njerëz që nuk do të jenë? Do të thënë as non grata nuk u bëri përshtypje. Atëherë bëjmë një marrëveshje të fjalës, si ju keni shumë të drejtë ta gjurmoni këtë gjë. Mos harrojmë një gjë që rreth Berishës janë mbledhur disa, si që keni të drejt, disa ish zyrtarët të ti. Po. Zyrtarët në gjitha nivellet, të mëndë, që nga ministri, që nga ish presidenti, realisht, në dies pas. Dhe deri tek drejtori keshit në lagjen, në rreth, drejtori bankës, drejtorët të tjerë, që të kishtë. Në më thënë, është një zinxhir interesi. Dhe mos harojmë se në qovë se në bje fjala në Burqiz. Pa. Njeriu që ka funksionuar si zyrtari Berishës, ende nuk kupton se çdo të thotë që Amerika të shpallë. Në ngrata. Të pa përstatëshëm. A do vazhdoj ashtu si që është, sepse s'ka si përgjësi tjetër. Deri një moment, kur do kuptoj, ore kyqenka, dhe thuj se e kanë kuptuar njërzit. Do me thënë, dhe njërzit e shtresave të shumë minimale, kanë kuptuar këtë gjithë. Do largohen, thonë ju. Po pa dyshim, se s'ka më interes. Ata rinë atje me idejnë se edhe besojnë, shikoj, inteligjensa njërzve nuk është gjithmonë maksimale. Pruna, nuk është një gjë që, ajde të flasim, tani në po flasim mes filozofsh, mes shkenstarsh, e se pa mundur. Ata e njërë zakonshëm, ata e njërë që punojnë, që i bjen kazmës gjë ditë, në fundë-fundit e nësuar me ca interesat vogla. Dhe ata, praktikisht, kjo loj piramide ka filluar shkërmoqët, dhe është e shkërmoqët. Por për të mësë qëndruar këtu, me që më pyetës e shfarë bund të ndohë, do ndodhin këto hapa. Atëre, këj grupim që do të, nëse do jetë agresiv, gjë që se besoj, sepse Berisha ka filluar të tërhiqet dhe një fatin e vetë, e një shumë mirë fatin e vetë. Filluar të tërhiqet? Po, sigurisht. Po, duket kjo.
Po ka filluar të rish dhe ty e shikoni. Për shembull në mitingun e madh që kishte paralajmëruar për ngjarjen në det. A sa veta ishin? 100 veta, 150 veta, dhe ai vetë nuk shkoi fare. Ishte fare. Ishte fare. Njoftoi një takim të madh shpëtimtar me energjinë elektrike. Ishin 3 të partisë dhe 6 jo të partisë. Do me thënë me 9 veta. Unë në këtë kuptim them tërheqje. E kupton. Dhe ndërkohë ai kupton se ç'do të thotë që të jesh në këtë situatë politike botërore etj. Pastaj ajo çfarë presim? Presim që nëse ai do tentoj të ndërtoj një grupim politik, ky grupim me njëherë t'jeni sigur që do jetë një grupim i konsideruar si një armatë terroriste, si një armatë papranueshme për fuqitë të mëdha. Kështu që ne nuk mund të funksionojmë për t'i bërë qefin Berishës, dhe populli shqiptar nuk është s'ka lidhje me aktet e terrore, por do funksionojmë se si Shqipëria do të mund të ketë alianca të fuqishme me alatet e mëdhenj dhe me përparimin e vetë, jo me hallet e Sali Berishës. Ky është kuptimi që them të shfarë për e të. Po, zoti Meta, çfarë zgjidhje do ketë në shtator? Po, zoti Meta ka një problem, ju shikoni sa i asaruar është dhe sa vulgar është, shumë vulgar. Dhe këto janë shenja edhe sikur vërtet këtë pasur probleme me edukimin, probleme me shkollimin, probleme me rrethin me të cilët ka qëndruar e tjerë. Prapse prapë, deri në këtë opozita nuk do kishte rënë. Por e lëshon këtë opozita pikërisht... Se ka një arsye? Arsye është kjo, sepse sot është lidhur shumë ripi. Dhe me thënë, lakun aje ka në atje kusë nuk mundurohi më. Pranoj që të sulet Shtetet Bashkuara të Amerikës në emër të dikujt tjetër ose në emër në vetë. Pranoj që të akuzoj Amerikën se vret presidentet në përbojt që farë është akuza më rëndë që më të bëjtë. Mendo që kjo akuzë vjen nga Shqipëria dhe nga Shqiptarës që Amerikën e kanë shpëtimtarë. Më sarroj, ne imi një kom, Bruno duhet të them një gjë. Dhe kjo më kryon dhe një loj përgjësie, një loj emocioni. Jemi një kom, nuk kemi radhim në tjetër. Nuk kemi radhim. Si që kanë të tjetër, radhim fetar, radhim si farefisnije, nësë jemi as slav, nësë jemi as si tu është islamik, si jemi as kinez, ne jemi një... Dhe s'kemi radhim gjusor. Gjua Shqipe, për fatë mirë dhe për mrekullinë e saj, është një gjuhë e cila nuk ka lidhje me të drejtë për drejta me gjuhët e tjera. Gjatë periudës së komunizmit, ne nuk u radhitëm, por na radhitëm drejtë Kremlinit. Pas 90-ës, ne u radhitëm në drejtë Bruxellit dhe Washingtonit, si që dini. Tani këtë radhim, këta njerëz që quen Berisha dhe Meta, duen të këpusin, si mundet, ku të rrimë në najrë, po të mos kishim ne alatët e mdhej, po të mos kishim Amerikën, ne zdo kishim Shqipëri sot. Dhe po të kishim Shqipëri, ne zdo kishim Kosovë. Dhe po të kishim Shqipëri dhe Kosovë, ne zdo të kishim këtë prioritet që kemi në rajon. Dhe po të kishim dhe këtë prioritet që kemi në rajon, ne zdo kishim besimin e fuqive të mëdha se që prej kësaj pike që qytetare, shtetërore që quhet Shqipëri, do të mbrohen parimet e demokracisë dhe parimet e qytetërimit perëndimor në gjithë rajonin. Ja, kjo është problemi, që nuk mund të ndodhin këto, do më thënë edhe të luajnë me Amerikën, edhe të luajnë me perëndimin, por edhe të jenë kapedan, edhe të bëjnë si që do qefi, edhe të thonë ju vrasim, edhe të thonë ju kapim për veshit. Këto janë banalitetit, edhe shiko që nuk ejtë se në studion tonë e ka për veshit, e vrasim, qojtë e mali me gropa. Këto sigurisht që duhet paguar, këtë duhet paguar, dhe do paguar për tjetër. Për posë kësaj që thoni ju, zoti Qupi, që do jetë një muaj zgjidhjesh, në fakt tjetër gjë thot Berisha dhe Meta, pra do jetë një opozitarizëm i fort dhe protesta, ma dje sot zoti Meta ka thënë që do fillojnë përgatitet për një qeveri teknike. Fjallë në erë, nuk kanë pikë vlerë, qëfar qeveria teknike do bëjë njëri që sa ka dal nga një zyrë, nuk është as gjë, nuk ka as mandat, nuk ka as përgjithsi, nuk ka as njerëz, në radhë parë nuk ka mandat. Në demokraci nuk bëhen qeverit teknike për arsyet të banditve që vinë nga malë. Këto i përkisin shekullit 18, 17, deri në shekullin 19. Pas asë në shekullin 19, për thënë vërtetën, nuk pinin uja shumë. Si mund pinin uja sot që kërë të marë ca njerës nga mali, të zbresë si komit, dhe të dalë dhe të kërkoj qeverit teknike në Tiranë? E pa mundur, është pa mundur.
Po protestat? Cilat protesta? Protestat, protestat, që protestat të në regu, protestat sa kohë që janë të liqme, protestat në shoqëri normale janë të mirë pritura. Pa dushim. Mund të rëzojnë protestat e Tiranës? Pa dushim, nuk mund të rëzojnë me protestat një qeveri, në demokraci, nuk rëzojnë protestat një qeveri. E pa mundur. Kjo është njëra, po themi fjallën e parë, se po bëjmë si shumë shpjegim. Por, problemi protestës është, protestat duhet jetë njërzore dhe populore, duhet jetë e interesave të njëriju, të interesave të Saliberishës dhe të Ilirmetës. Dalë Ilirmeta një të thotë atje, unë kam qenë spion, duhet të më heqin, hajde protestoni për mua. A ka njërzit sot arsye për protestuar, zotit Shumë? Në gjithdo kohë ka arsye për protestuar, për sa vetë edhe ne protestojmë. Unë dhe ju, para se të vija unë në studio, protestuam da njëri tjetit. Dhe më dhe në gjithdo kohë, ka njëriju, por varet se sa interesat e një grupimit të vogël, bëjë interesat një grupimit madhë. Dhe protestat përgjësisht nuk janë për tërzuar qeverit, protestat janë për të njoftuar për të rënë kampanës e qeverisë që më dëgjohë mua, më shiko. Ky është roli protestës. Dhe qeveria në qështë, si shtë ndodhe me studentet, si shtë ndodhe dhe me qmimet, qeveria që ditërisht, për herë të parë në Shqipëri, sa po ka fillu një protest, Kanë dhe protesta që janë shëndruar në revolucion dhe kanë rëzuar qeveri? Shiko, ato janë revolucionet për arsye të gropave shumë të mëdha që kanë kryuar, që kanë kryuar mbretërit, që kanë kryuar Tiranët, që kanë kryuar atje. Ne s'jemi në atë kohë dhe nuk mund të parafrohen me njëra tjetër. Protestat do jenë, për shumë, praktikisht, jo shikoni, shmimet janë rritur. Po. Janë rritur shmimet. Po e shikoni që nuk gjenë të rendë protesta. Shqiptarët po ikin, shmimet janë rritur. Është një tem tjetër, po marim shmimet. Po marim shmimet. Pse nuk merë lopata ujë e protesta? Pse njerëzit kanë arsye, mo? Njerëzit janë me arsye në kokë, janë me logikë. Njerëzit e kuptojnë se diku ka luftë. Njerëzit e kuptojnë se rreth e rrotull nesh gjithë shtetet kanë rritur shmimet. Njerëzit e kuptojnë se në siklete janë shtetet, janë individët, e tjerë. Njerëzit kuptojnë se mund t'jemi në një rrezik akoma më të madh dhe duhet të ruajmë diçka në shtëpi. Është shumë njerëzore shoqëria, nuk është shoqëria një gjë që na u prish puna me Saliu, ne dalim se të vrasim Edi Ramën. Na u prish puna me këtë Ilirin, edhe tani e pamundur. Çiko, këta kanë një problem, Bruna. Këta kanë një problem të madh se këta veprojnë me të njëjtat mjete që kanë vepruar në vitet 90 dhe sa e këndej. Kanë vepruar me mjetet e forcës, mjetet e dhunës, mjetet e armës, më të vrasë, më vret, të djegë, më djegë, etjerë, etjerë. Dhe kanë harruar, sepse kanë hyrë në pushtetin e përfitimeve, kanë hyrë në pushtetin e korupcionit. Ju e dini se janë më të korruptuarit nga të tërë. Dhe duke hyrë në atë flusk të korupcionit, këta nuk e njohin shoqërinë. Shoqëria është përparuar, e disa të përparuar jemi ne shqiptarët tani. E di çfarë qytetarie ka Shqipëria, është krejt ndryshe nga 97, është krejt ndryshe nga 2001, është krejt ndryshe nga 2005. Por, zotit Shupi, dakor, po korupcion ka, dhe shoqëria nuk ka pse të bëhet palë. A duhet ta luftoj shoqëria? A duhet të mos e pranoj? E kanë fjalën për sa i përket protestave, arsyeve që kanë qytetarët për të protestuar. Ju thatë shumë i rritja e çmimeve. Dhe zoti Berisha në shtat korrik, këtë renditi si një ndër arsyet. Po dëgjoj njëri? Këta i degenerojnë protestën, Bruna. Nëse këta shkojnë të protestët e populli, populli largohet për e tyri, një e mirë. Populli i kënë... Sindikatat nuk kanë aqë forcë këtu sa të organizojnë protesta. Imo ka shoqëria civile, ka shoqëria civile. Po dhe shoqëria civile ja u duk të protestat e fundit, e du protestat e fundit që nuk ishte fare njerës, përves periudës jo të favoshme. Po kush ishte në protestat e fundit, se po e bëjnë kështë si? Ishte Berisha dhe ishin deputetet e Berishës. Po pra Shiko, mos marim, bërtet, edhe bisedën time, mos e marim si kur shëqëria civile është perfekte, qeveria është perfekte, situata është perfekte, jo më nuk janë këshu. Nuk janë këshu. Dhe shëqëria civile edhe për arsujet e modelit politik, e modelit të politikanëve, shëqëria civile ka gropat më dha, ka humbje, ka deficiensa shumë të më dha. Mos e harrojnë këtë gjë. Por, ndërko, Më thoni, do më thonë, ose t'i themi njëri tjetrit, cili është problemi që, po t'i themi qeveris, o do t'a zidhë dhe ka mundësi t'a zidhë dhe s'po e zidhë, dhe ne t'jemi të qetë, se t'kemi bërë një protest dhe e zidhëm një gjë. Do zidhë problemi, shmimet e naftës? Pa mundur. Do zidhë problemi në grurit? A i prapa ndej do vijë, sepse në derim sot kemi 30 vjetë, që në vitin 90 ne i dogjëm
në vitin 90, se ju kenë qenë, unë kam qenë pjesa sa i Partisë Demokratike, direktiva ka qenë, digjini fabrikat, uzinat, fermat, breshtat, arat, grurin, gjithçka. U dojnë 500 të ndërmarje të mëdha industriale, për të mos u kthyer për se duket sigurisht po shtrëgohet. Do me thënë, u sulmua puna, fjala punë, ne kishim të ndaluar ta përdorim në 90-san, sepse ngjasonte me partinë e punës. Dhe direktiva demokratike ishte jo punë. Tani ne kemi ardhur, ne nuk prodhojmë grur. Kupton? Ne edhe në periudhën e izolimit s'kemi prodhuar sa duhet grur, por në fund fundit me si ajo parulla për forcat e veta me një buk të tmerrshme të keqe etj. Por nuk prodhojmë fare. Atëre, kjo është një këmbancë se këtu duhet sistemuar, domethënë duhet sistemuar si thua përqindjet e produkteve bujqësore. Janë teknika të tjera pastaj që këto ndërtohen në parlament pastaj. Prandaj po opozita duhet të shkojnë në parlament, opozita duhet të ketë mendim, opozita duhet të ketë alternativë, duhet të ketë filozofi, duhet të ketë DNA etj. Zotit Shupi, ndalemi pak me gjithë se ne përmëndon dhe protestën, ngjarjen e dy shkurtit. Protesta ishte zoti Berisha, ishte dhe zoti Meta në protestën e parë, në të dytë nuk ishte. Tani, përse, si pas mendimi tuaj, përse u zbe kjo protest? Duhet ishte zoti Berisha, duhet ishte dhe zoti Meta të këdyta dhe të mobilizoheshin, të angazhoheshin edhe më shumë? Po, si që thamë, arsyeja kryesore për të thënë vërtetën janë se po i panë këta njerëz, këta dy njerëz, janë të neveritshëm, janë të rryer, kanë 30 vjet. Prandaj dështoi protesta. Padyshim. Ata ju thanë, mos na hajdi në protest, dhe në fund fundit qenë një qytetar atje dhe i tha atij Berishës, ti çdo këtu, largohu dhe nga politika fare. Dhe ju e mbani mend se cili që era agimi, se për mua që e kam përjetuar të ratë periudhë, për mua kishte shumë kuptim. Dhe ju tha bodyguard, dhe lereni të flasë, që do të thotë se herë të tjera, të jetën e vetë, nëse dikush e kundërshtonte, ai do merrte plumin balli, ai do merre dhe do futej në thes pastaj. Si që tha ati Tropojanit, që ma merrni me vete se e du me vete në Tiranë, ta therë në Tiranë. E kuptoni që farë pushtetisht të egra dhe që farë pushtetisht neveritshme kanë modelet e neveritshme kanë kryuar këta dhe nuk i do njëri. Ju thoni tani, jo ju personalisht, po thonë dikush që do ndërtojnë politik, këta do bëjnë opozit, këta bëjnë asgjën, bëjnë zerën, nuk vlejnë asgjë. Kjo është një arsye kryesore, për të thënë vërtet. Një arsye tjetër është edhe rreth asaj proteste. Shtat korrik, ama. Kur dronje? Shtat korrik. Shtat korrik ishte një protestë me një pjesëmarrje. Ishte me ca qindra njerëz. Po. Për arsye të sensibilitetit për atë vajzë, të cilës më vjen gjithmonë për të, ja kam thënë dhe miqve të mi, unë nuk i zë dot emrin për shkak të nderimit të madh. Jo, po flasim për protestën e shtat korrikut që ka organizuar zoti Berisha. Jo për protestën për ajo që një grumbullim njerëzish nga gjithë Shqipëria, padyshim, nga gjithë Shqipëria, padyshim që njerëz që vinë me autobus, njerëz që vinë nga tërë Shqipëria, mblidhen aty 2000 veta, sa ishin sa tha media. 2500 veta, po 2000 veta të vish nga gjithë Shqipëria. Duke futur atje në athes, interesa gjithë, duke futur njerëz që marrin 5000 lek, duke marrë njerëz që duan të vinë në Tiranë, sa të bëjë një shëtitje, duke futur njerëz që kanë inata dhe duan të bërtasin, duke marrë njerëz që janë nostalgjik për Zotin Berisha. Përveç këtyre që sapo thoni ju, a ka zoti Berisha mbështetës? Nuk kam zoti Berisha mbështetës. Po të kishte mbështetës zoti Berisha, është një turp për kombin ton. Nuk ka mbështetës, të gjithë ata janë njerëz se cilët kanë interesa të caktuara. Zoti Berisha nuk ka asnjë mbështetje. Po nuk ka prej kosh, nuk ka zoti Berisha. Zoti Berisha nuk ka mbështetje që nga viti 1994 kur humbi referendumin. Atje ka humbur përfundimisht. Çfarë ishin gjithë ata njerëz të gjatë foltoreve që grumbulloheshin? Të mësojmë të di, në foltore ishin ata të partisë që mblidhin nga çdo, nga një fitore, nga një foltore tjetër, mblidhin. Po ku vendi 11 vjetorit? Ku mbush stadiumi plot? Po sigurisht, unë nuk e kundërshtoj këtë gjë që mund të blesh, shikoj. Ai dëshmon, shikoj, ai dëshmon, shikoj, ai dëshmon vërtetësinë pse Berisha është akuzuar si korruptuar i madh. Vetëm një korruptuar, dhe vetëm, jo dini se sa ka mbledhur El Chapo në Meksik? E dini sa ka mbledhur Totorino në Itali? Miliona njerëz kanë mbledhur sepse ishin të korruptorit e mdhej, ishin mafiozët e mdhej. Mafiozët dallohen me njerëzit të tjerë, me ju e me mua dhe me kolegë këta, sepse mbledhin njerëz, kanë para dhe japin për të mbledhur njerëz, friksojnë njerëz dhe joshin njerëz. Të mësojmë, të kuptojmë, do me thënë qëfar është turma dhe qëfar është cilësia dhe kualiteti njërzor. Turma është
është si thua ara më mirë që prodhon mafioz. Dhe i mban mafiozët ngrohtë. Kjo është një bashkëngjitje e çuditshme që ne do ta studiojmë në sens tjetër. Dhe më vjen shumë keq, shikoj mediat nuk e shikon njerëj dot se shikon se si ndodh me këtë gjë. Dhe nuk ka nevojë spaku ti thot Amerikës më sill mua fakte që ky është i korruptuar. Dil në mitingun e Sali Berishës, shko në stadium, e ke El Çapun aty, e ke Escobarin aty. Është tipike piramid mafioze. Kaç dituri kemi marrë nga bota dhe kaç dituri ne kam mësuar shkenca e revolucioneve dhe shkenca e demokracisë. Kështu që unë shmoj shumë takimet e shkrimtarve, takimet e inxhinierve, takimet e intelektualve të cilët takohen duke qëndruar në shtëpitë e tyre. Takohen përmes mjeteve edhe mediave sociale, takohen nëpërmjet mesazheve të tjera, mos harrojmë ne kemi një shoqëri vërtet shumë të qëndrueshme dhe shumë të edukuar dhe të shkolluar e cila rrin në shtëpi. Shoqëria që vjen dhe bëhet balt për këta tipa, është një shoqëri që ne na sulmon. Mbetemi pak tek aktualiteti i ditëve të fundit. Një ngjarje tragjike, zoti Çupi, tashmë ka nisur dhe një peticion për shkarkimin e dy ministrave dhe dy protesta. Sipas jush, a duhet kishte një dorëheqje? Dorëheqjet janë gjithmonë një valvul shumë e mirë për nëse vërtet kërkohen prej qytetarëve. Në rastin konkret, do duhet të dorëheqej zoti Çuçi të ndiqte shembullin e Sandor Leshit? Kjo është gjë shumë personale. Shumë personale, do më të dorëheqja është një vullnet personal. Unë do të isha dorëhequr. Do të ishi dorëhequr në një rast? Unë për vete po, sepse jam i brisht në pushtet, nuk e dua. Po, edhe nuk jam i dhunshëm, edhe s'kam qenë kur, por do të... Kjo është personale, ju thash. Unë do të isha dorëhequr, jo para këtyre, do isha dorëhequr para shejtërisë sa saj vajzës të cilën po e keqë përdorin. Po e shkelin më këmë këta politikanë. Pra që pa filluar protestat, le themi, që nga momenti që ndodhi, do duhej? Nuk mund të them momentin, por që nga momenti ku u qartësua gjëja, se që fa ndodhi, që nga momenti kur një njëri i shtetit është pjesëmarrës në krim, këto janë akte që realisht të imponojnë një qëndrim edhe për te përgjegjësive tua. Ministri s'është përgjegjës për atë gjë, për këtë të garantoj. As drejtori i policisë nuk është përgjegjës, mos harrojmë që policët, punonjës të tjerë, në çdo vend ndodhin, në çdo vend të shteteve, po edhe tek ne ndodhin aksidente, ndodhin të papritura, por ministri është që kur tjetër një gjë edhe papritur, kur është kaq sensitive, edhe pse i bjen qartë. Jashtë kemi parë dhe raste të tjera, po? Jo për ngjarje të tilla me kaq për masa që kanë ardhur dorëheqje. Po padyshim, ju thash ne jemi nordik. Se shiko, është shumë e komplikuar kjo gjë. Duhet të jetë shoqëria pak a shumë nordike, duhet të jetë një politikë besueshme, duhet të jetë një politikë e cila ta kërkon dorëheqjen, por ta kërkon dorëheqjen me një bon sens, ta kërkon dorëheqjen me një dashamirësi shumë të madhe për kombin e vet, por këta e kërkojnë për të rënë në qafë qetësisë dhe unitetit të njerëzve. Në kushtet që nuk ka një dorëheqje, duhet të ketë një shkarkim nga ana e Ramës, ti shkarkoj kryeministri? Nuk e di se si e ka interpretuar dhe nuk kam parë raportet, ju them të vërtetën, se këto shkarkimet ndodhin në shtetë, ndodhin mbi bazën e disa raportimeve. Do më thënë, shikohen raportet, shikohen balansat, shikohen të vërtetat, shikohen studimet, dhe pastaj shkohet të shkarkime. Vje fjalla në 2011, në 21 janar, për cilën e di mirë se kam qenë pjesë ati grupit gazetarve që e kemi elaboruar fort, u bën raportet, u sollën raportet nga Prokuroria e Përgjithshme, u sollën raportet nga Presidenca, nga Garda, dhe të tëra raportet ishin që Kryeministria dhe shteti ishte përgjegjës për vrasjen e 4 protestues. Askush s'u shkarkua. Ministri i Brendshëm i kohës po tenton sot të bëhet kryeministër. Kuptoni domethënë se ku jemi, domethënë, ju thash, është shumë e komplikuar sepse njëri faktor shtyn faktorin tjetër dhe vim te kjo situatë.
Prandaj jemi me atë që thamë që në fillim, që 91-shi do filloj të jap zgjidhje. Cilat janë zgjidhje? Krijojmë modele moderne për shtetin. Dhe lëmë brapa modelet e të mërshme Berisha dhe Meta. Kjo është detyre shoqërisë shqiptare. Qartë. Zoti Çupi, ju falenderoj shumë për intervistën dhe për pranimin tuaj në Euronews Albania. Faleminderit juve, faleminderit.